e ka shef, por nuk është se pajtojt më të të pakten për një gjë. Emisari i Boez për dialogun Kosovë-Sërbi, Miroslav Lajçak, tha se nuk pajtojt me asë një plan negocimi që parashe shkumbim teritorës mes dy vendeve. Një gjithë të tjilë nuk e përjashtoj për fajsu e si lartë i pashkimit evropian Josef Borrell, i cili ditë më par tha që nëse palet pajtohen atër, a i dhe unioni nuk kundërshtojnë një shkatë të tjilë. Ne kemi parë agime shumë të forta negative për kitazi me ide në shkëmbimit të teritorëve. Kundërshtimi vjen nga Kosova si dhe disa vendet tjera të rajonit e bashkimit evropian. Kjo më silë mua të përfundimi se shkëmbimi të teritorëve nuk është dhe asë që do tjetë në agend. Bëj do marveshje ligjërisht obligative mes Kosovës dhe Sërbis. E kjo ujdi si pasi nuk është se duhet të bëhet pa tjetër shpejt. Por dalim nga një intervista e më që pati dhënë për klanë Kosova se marveshja do të bëtë si vjetë, dhe i qak t'ashtë i shprejt për agjensin austriakët të lajmeve APA se me më se koha është përmbajtja. Qëllimi është të arrit një marveshje detyruese për të dyja palet që do të përmbyllë të gjitha pyetjet dhe qështjet e hapura. Kjo në pajtime të drejtat ndërkomtare, se dhe në pajtime të të gjitha paleve popullet dhe politikës në Kosovë e Serbi. Nuk ka arsye për të ashtyrë procesin, në fond të cilësia është më rëndësishme se sa një marveshje e shpejt. Lajçak shtoj se në qeshtën e dialogut me s'dy vendeve balkanike, Bëjja dhe Amerika janë bashkë ndërsa dërsa refuzoj të deklarohë në lidhje me pretendimet e Kryeministrit në dëtyra Albin Kurti, se në rëzimin e qeveri së ti ka gishtë emisari shteteve të bashkuara për negociatat Kosovë-Sërbi, Richard Grenell.